Qatë tregimi, po mos me ra racist i bjen kështu. I shkoni një rom, i cili kish pas qef shumë me pi, a din, me jetu mirë, po fukare që kanë qëllu edhe shqiptarët edhe romët edhe kejt, po për kallëzoj kështu me humor, edhe del një ditë, tha, ndri lum, me një lum shqiptar, edhe në zonë e tha një peshtarit. E tha, "Qa po don?" Tha, "Bonëm bardh." Kështë bonëm bardh, ne? Që mos me asi, se edhe Michael Jacksoni u bo kështu që tash ka fituar edhe Trumpin, ashta na lejohet pak më shumë me fol. Me fol. Tha, që të më thënë aton lumit. Edhe qiti, tha, në aton lumit. Tha, edhe mush më tha këtë pare. Këtë që të fush, në thonë lumit, këtë pare, e musha i peshkjarit. Edhe eci. E tash thëmija, gruja dhe e bëshin ma tonë lumit. Hajde. Po, Raif, Raif! Hupni dhënë ato. Se, Se tash se kështë tash një problem tjetër e ka përcjellë lumin. Edhe Gërnaçi është pak a shumë qështu. Do më thonë, ai deri dje u kon një njeri pa punë, një njeri pa pasion, pa profesion, një njeri i cili, si të themi, ka dalë për nevojë që këtë normal, ose u koni për ndikun politikisht. Po nuk ka kur gjë special këtu. Po në momentin që e ka kapërcy lumin, ka dalë atje, ai tash të kthehet, thot, "Jo në Kosovë!" Me thonë, ti kur je dalë? Para 3 muje. Aty para 3 muje tash ti, për një herë je tjetër ti si Kosovara. Je gjuni bardhugën, një s'keni kulturë, jo kështu, a di qysh e në Gjermani? Me thonë, dhe mëre se, 90% veç pelenat Gjermanit loni ju, se qa bëni atje, ju, qa bëjnë, dhe me thonë. Ose ndërtoni shumë mirë, profesioninashëm. Po, është një tendencë identitare që është që me bo një farë dallimi kështë na dhe ju. Është tendencë e krijimit një klasës që mu më ka bo shumë nervoz. Dhe më sikur në flamur të Kosovës që i kanë goran, bosnjak, këtë kanë një yll, me thonë edhe Gërnaço që janë një yll, edhe venet e rezervume në parlament, se ata vinë, e ke po. Veç ata dolin në përshesh, kështu e ke po, kur dolin, që e kishem ja jep një deklarat aty ajt pak, a din? Nuk ka sot njeri merë në Kosovë. Kër mos kthena, kër, kër, kër. Dhe më thonë, e pse ki nevojë ti me thonë ato? Ose qa tendenca për shembull në aeroport, këtë mediat mu morë me dajke, po kur Publiku, po. E sa ki me nejt, E sa asi. pari kemi harxhu. E del njone aty dhe do ne kom u martu. E të kallëzon që rënë midis Gjermani, se ka po grunë për vakia. Ja kanë godit, ja kanë marrë me mësit. E tash ai është, do me thonë, një pjesë e qasoj që ajo njeri normal që ka zënë për i mes e i ri. A ky tjetri ky ta më shif ato. A në fakt, rënë në shilte midis Berlinit se menen që perun traditën me thonë ai Skënderbeu në shilte s'ka nejt. Ajo fukarallak, ti mos e ruj traditën e fukareve kosovor, po evolo, integron Gjermani, nomi zbot, luj futboll sikur ai futbolleri kënasi Dua Lipa, po ata jo. Po ata kanë qef që të uniformimin me bo që menoj që në esencë e kanë për mu martu. Si të morën një gru, asi, edhe klasa, luftë e klasës se na këtë jena konë, qa me thonë, fukare ose të varfën, e kërkush nuk o konë diçka. Dikush o lind qytet, ka pas njerëz që o konë katun ma qytetar ose ma i ngritën se dikush që me një mall Prishtinës që o lind ka dhërëm.